Mirë, jemi rikthyer në studio dhe jemi zhvendosur në këndin e politikës. Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar mori të pandehur ish-kryeministrin Sali Berisha dhe bashkëshortin e vajzës së tij Amber Maltezi në akuzën e korrupsionit pasiv duke akuzuar se kanë përfituar 5.4 milion euro për mes përdorimit të funksionit publik të ish-kryeministrit. Akuza e cila u bë publike të shtunën pas arrestimit të Maltezit në aeroportin e Rinasit dhe shkaktoi një tërmet politik. Por, për të diskutuar se në perspektivën e një avokati, kemi kënaqësi të kemi ftuar në studio sot, zotin Idaid Beqiri. Zotin Beqiri, mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Mirë se u gjeta edhe urime për emisionin. Faleminderit. Zotë Beqiri, si mendoni se të shkoj ky proces? Në fakt kemi hasur pak vështirësi në kuptimin e akuzave, leximin e dosjes, gjithçka që lidhet me këtë ngjarje. Është konsideruar në dy forma, sulm politik. Nga ana tjetër dhe fitore e drejtësisë. Po problemi është që për hir të vërtetës ne kemi 32 vjet që nuk bëm dot një drejtësi të re. Një drejtësi që t'i përgjigjej sistemit që ne vendosëm. Do më thënë, vendosëm një sistem demokratik, vendosëm demokracinë në Shqipëri, vendosëm lirinë e fjalës, lirinë e shtypit, të medjave e tjera, vendosëm pluralizmin politik, por të gjitha këto, vendosëm lirinë e tregut sidomos, tregun e lirë, mirë po të gjitha këto, nuk mundet kur në kurës të kenë, do të them, perspektive dhe të ecin si duhet, në rast se ti nuk ndërton një shtet ligjor, sepse demokraci do të thotë ligj. Edhe ajo që e karakterizon demokracinë e çdo lloj vendi në botë dhe që kanë suksese në të gjitha fushat e jetës, i kanë këto suksese sepse ligjin e kanë të shenjtë. Pra vendosin ligjin dhe pasaj para shenjtërisë të tij gjithë falen, askush nuk del mbi të. Është bërë ligj. Barazia para ligjit është, më thën, është parimi bazë, jo vetëm në kushtetut, në Konventin Evropian e Drejtëve të Njerëzit, kudo gjitha. Kurse në vendin tonë, kjo gjë, për fatin e keq, do të thënë umuar që demokraci do të thotë anarshi. Demokraci do të thotë që merë pushtet dhe po more pushtet, me pushtetin ti mund bësh çfarë të doj qefi tyja. Do më thënë, mund të konsiderosh pasurin publike, madhë belik, që ta vjedhësh, ta grabisësh, të bësh qarë duash të te, e të tjera, si pronë të endet, mund të bësh qatë mundësh me te. Sikur se edhe për akte të tjera, do më thënë, e konsideron jetën e tjetërit si kur është pa vlerë fare, vetëm vlerë ka jeta jote që ke pushtet, dhe ti me pushtetin e paras, apo edhe me pushtetin e rrugës, apo edhe me pushtetin e armës e tjera, mund të bësh çdo lloj gjeje, dhe ligji, do më thënë, nuk funksiononte si duhet. Dhe përjedhoj ne, për 32 vjet jemi ropatur, domethënë, edhe ngelëm në një tranzicion të përjetshëm dhe nuk po shohim dritë në fund tunelit. Vendin, domethënë, e katandisëm në 4 milion që ishim, jemi katandisur 1.200.000 edhe janë asean edhe aq, domethënë, në këtë Shqipëri, se e bëm të pajetueshme. Edhe kjo që ajo që soli, domethënë, domosdoshmërinë se edhe bota na shikonte, derisa jemi vendi NATO-s, derisa duhem të futemi në bashkimin Europian. Nuk të le kush, do më thënë, me një drejtësi të tilë, në këtë nivel të tilë, si që kemi neve, dhe me ndimën e tyre, me forcën e tyre, po sa shërisht shteteve të bashkurat Amerikës, por edhe me iniciativën e atyre që fillimisht ishin opozit, po sot janë në pushtet, dhe që ishin, do më thënë, e kishin prirjen e mirë që ta bënin në reformën në drejtësi, nuk kam merte mendja se si do ishë kjo reformë drejtësi dhe do vinde deri këtu sa da ta do vristin edhe veten me këtë, se po da dini këshu edhe ata do këshin sjetë pëngjesa sa të duash. Po problemi është që fillimisht e muarën sigurisht e njëllet, po kur në eci e sipër, kërkesat edhe të shtetëve të bashkuara, të bashkimit evropian, bën që ne të kemi një legjislacion faktikisht sot përsa i përket sistemi gjyqësor, që është
unë nuk do thosha i përparuar, nuk është i përparuar, ma dje, në shumë aspekte është i egër, në shumë aspekte është, nuk e kanë vendet tjera edhe shkelt drejta dhe liri njeriu, po për hirta saj që ishim, do më thënë, në zero edhe për ta ngritur, edhe vetë gjukata e Strasburgut po mbyll syt, kur është problemi për ndonjë një heqje gjyqtari që është, do më thënë, edhe e zeve tingu, që është me pikpyetje edhe që duhet parë më mirë e tjera dhe ndonjëri duhet kthyer në punë, asnjë nuk po kthejnë pse se din në çka kalbzimi ka qenë sistemi gjyqësor në Shqipëri edhe të tërë pra, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ndihmojnë. Tani ne jemi në një fazë të tillë të sistemit të drejtësisë. Ky është konteksti në cilin po zhvillohen këto. Dhe në një situatë të tillë tani duhen dhën, domethënë edhe mesazhet e qarta se ç'është ligji dhe si vepron ligji. Në këtë vend janë bërë krime nga më të rëndat. Jam bërë korrupsione edhe akte të më të rëndas ka kudu. Ajo që thuhe nga do, por nuk pranoj publikisht që nuk prekeshin të paprekshmit. Po, absolutisht nuk prekeshin, jo vetëm nuk prekeshin ata. S'kish guxim ti prekte prokuroria, s'kish guxim ti prekte gjukata, sepse nuk ka bërë vaki, unë jam, do më thënë, juristi i vjetër dhe e njohë jashtë zakonisht mirë drejtën penale, do më thënë, të tërë të gjithë botës, di dhe praktikat gjyqësore e të tjera, por të thuash kudo që të vesh në një vend bashkimit evropian, apo qoftë edhe një vend botës tretë, edhe të thuash që të nxjerrë një urdhër për të arrestuar, bie fjala, një urdhër arresti, të nxjerrë organi gjyqësor dhe ta vendosi për ekzekutim prokuroria dhe t'ia çojë policisë shtetit. Dhe t'i japi urdhër kryeministri i vendit thotë jo, nuk do t'i arrestosh këta, ai shtet ka rënë, ai shtet ka marr fund. Aty kjo aty, domethënë, këtë bësht me një shtet të rëzuar dhe me një praktik të tillë, domethënë ti je i falimentuar si shtet dhe shtetasit e tu kanë të drejtë ulërinë të venduar të kokë dhe tikin në sytë kendë nga ky vend. Deri këtu kemi arritur. Urdhëro. Të flasim për parat. Kemi dy raste konkrete dhe më rëndësishmi nga gjithë është kryeministri. Çfarë ndodh me të? Çfarë ndodh me parat? Të cilat ne i themi me shifra, shumica titujve të gazetave sot ishin që janë aq shumë para sa nuk mund numërohen. A kthehen këto para te qytetarët? Pikrisht. Tani në këtë kontekst, këtu e kisha fjalën, po në këtë kontekst e kam fjalën që këta tashmë, këta të pandëshkushëm, që deri arrinin deri sa të pengojnë dhe ekzekutimin e vendimeve gjyqësore, një vendim gjyqësor është ligj, dhe të pengosh edhe zbatimin e ligjit, dhe këtë gjë ta bësh ti që je, domethënë, kreu i shtetit, vaj me det, çfarë do kërkosh pastaj më poshtë edhe në situata të tilla. Këtë e thash më shumë për edhe për të qenë, domethënë, më që ta kuptojë më mirë edhe publiku. Kështu që në këtë aspekt, kjo pandëshkushmëri që u fut në sistem dhe që burgjet i kemi plot, i kemi të mbi ngarkuara burgjet. Domethënë, në Shqipëria më shumë në çdo gjë tjetër ka punuar për burgje. Në çdo rreth Shqipërisë ne kemi burgje. Edhe nuk ka vend, ka mbi popullim, mendojmë si mund ta shpopullojmë. Jan fakir fukarej. S'ka asnjë, domethënë, tani filloi që të kemi neve në burgje edhe kryetar bashkie, të kemi edhe ish prokuror, të kemi edhe ish ministra. Arritëm tani që të kemi, do më thënë, të marëm përgjegjësi penale dhe një ishë kryeministër. Eshtë ogur jashtë zakonisht i mirë për Shqipërinë, eshtë lajmi mi, do më thënë, më pozitiv, më shprezdhenës, sa s'ka ku të shkoj me. Përsa i përgjegjë drejtësisë shqiptare, për thonë. Që ne arritëm më në fund, që prokuroria e jonë, gjukata e jonë, ve para përgjegjësisë penale edhe njerës të tilë që mendonin veten, që ishin të paprekshëm dhe mendonin që gjemën u abejnë të gjithve, po atyre nuk mund të hyjë do të gjemë në kendë. Këtu eshte e mira me madhe dhe kjo, unë e konsideroj këte, një epok të re për Shqipërinë. Do më thënë, pas 32 vjetëve, ne më në fund kemi filluar të futemi në atë fazën e par, sepse eshte herët shumë sa pun ka, por po e heqë kemë në zvarë, do me thënë, kuptimin e mirë të fjallës, dhe po futemi në shinat që duhet të shtetit, ligjor të shtetit, të drejtësis që duan shqiptarët, edhe që... E qak. Zotë Beqiri, po si të shkoj procesi? Dosja do të shkoj kështu si është, apo do të ketë hetime të tjera? Qëfar mund të ndryshoj kursin e hetimit? Jo, problemi është që ne edhe si shoqëri shqiptare jemi shumë të indoktrinuar edhe nuk jemi të përgatitur
për shtetin ligjor që kërkohet dhe që duhet ta kemi dhe për drejtësin që duhet sundojnë në këtë vend. Një vend që nuk ka drejtësi, ai vend, domethënë, është i vdekur, nuk zhvillohet kur, nuk përparon kur. Dhe ne tani, ajo, pra indoktrinimi, ne është futur në gjak. Në situata të tilla, kudo në botë, dhe ju jeni të rinjë dhe keni dalje të tjera, por edhe po t'i shikoni me vëmendje, lexoni shtype, nuk merret njëri kur arrestohet dikush apo kur ndalohet dikush, pse u ndalua, pse u arrestua, kjo është politike, kjo është, edhe ngrihet pasaj një popull i tërë ndahet në kampe. Kampi që mbron atë që u arrestua dhe kampi tjetër që është kundër edhe thot bravo, thot që ja bën mirë. Po edhe këta që thon bravo, nuk është problemi se e kanë hallin shumë të shteti ligjor, po se janë kundërshtar me ata të tjerët, edhe këtu është problemi, domethënë, është futur edhe në ligj, në zbatimin e saj, në drejtësi, është futur dy partitizmi, domethënë. Në këtë drejtim, edhe kur futet edhe në këto sektor, futet tifozleku, që un jam me Berishën e do ta mbroj. Un jam kundër ka qenë luftoj, domos kur lidhet kjo, me kjo është e rënd shumë për një popull, për një vend, edhe ky vend, domethënë, në një far pikpamje e vonon zhvillimin e vet, e vonon mosmarrjen e drejtësisë. Prandaj në këtë aspekt, çfarë do ndodhi tani me dosje? Po pra thon troç, a shkon Berisha në burg apo jo? Tani, problemi është që kjo dosje faktikisht është një ndër 1023 aferat tjera korruptive të renda që janë bërë në këtë vend. Nëse u doni të bëj listën, u andërtoj dhe që është protagonist, do më thënë, ish kryeministri edhe ish presidenti i Republikës Berisha, Ilir Meta, edhe banda e tyre, një band, do më thënë, sidomos këto dy familje, familia Berisha dhe familia Meta, e kanë sunduar këtë vend dhe kanë konsideruar këtë vend, si kur e kanë pronë të tyre, edhe kanë bërë qarë kanë mundur, edhe qarë kanë dashur, kundur Shqipëris. Tani, ajo dosje, faktikisht, ka rreth 3 vjetë kje jetohet. Jetimet dhe saj kanë mbaruar shpejt, por s'pak e shijash zakonisht i vonuar që e s'hil tani. Pse e shi vonuar? Në presionet e ndryshme, që bërë, politika vetë vetën, një qik frika ta vetë brenda atje, kanë, pra guximi nuk e kanë ashtu si që duhet, profesionalizmi nuk është në nivelin që duhet, me qëllim që të japin rrugë shpejt çështjeve. Por, na sa kanë lexuar, edhe ju duhet a keni ato 200 faqe të vendimi që ka ardhur, po ajo dosje, vetëm të lexosh vendimin, nuk ka nevojë me për të marrë absolutisht asnjë lloj prove me. Ajo çështje tani ndërtohet si akt akuz dhe shkon në gjyq. Dhe me atë akuz që ata, domethënë, janë marrë të dy, por nuk janë vetëm aq, se do shtohen tani të pandehur të tjerë. Nuk i kanë bërë vetëm ata. Janë përzier ministri i financave, e shpërzier ministri i ekonomisë, e shpërzier ministri i mbrojtjes, e shpërzier ish shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë, janë përzier arkivat e shtetit. Pra kasta e shkuar ka... dhe tashmja e Partisë Demokratike. Jo vetëm as, nuk janë vetëm ata, domethënë se ka dhe edhe drejtues tem të institucioneve të ndryshme, agjenci e kthimit dhe kompensimit pronave, që kanë dhënë viston edhe kanë kthyer një pronë që s'duhej kthyer kurrë në kurrës, kompleksi Partizani, se ish pronë e shtetit, ish pronë të gjithë shqiptarëve, nuk ishte vetë aty me ish pronar. Edhe nuk kemi kohë që ta analizojmë. Por pra do merren edhe të pandehur të tjerë dhe çështja do vëjë në gjyq. Me këto akuza që janë ngritur ndaj Berishës... Po, cilë është dënimi që merë një akuzuar... Maksimumi, se dënimi është dërin 15 vjetë burë, po, por maksimumi, do më thënë njeri dhe tjetri, do të shkoj dërin 12 vjetë burë. Po kërkuan gjykim të shkurtuar, mund të vejtë 8 vjetë burë. Njeri ose tjetri, pra kemë fjallën për Jamar, për Maltezin, apo... Ishkër... Për të dy, një loj eshtë, po... Të dy se kanë edhe pastrim të produkteve që rrjedhin, po vetëm të jenë budalej mos kërkojnë, sepse gjykimi shkurtuar nuk do të thotë fajsi pa fajsi, do të thotë që ulet një tretë e dënimit, do të kërkojnë pa tjetër, këtë gjë, edhe ulet një tretë e dënimit. Por problemi është që të mos ngatroj njerëzit tani thonë që Saliu nuk vete në burg, sepse i dhanë detyrim paraqitje se ka moshën mbi 70 vjeç. Çfarë ndodh? Masa e sigurimit është tjetër gjë kur t'jepet. Masa e sigurimit, domethënë arresti me burg apo arresti në shtëpi bie fjala e tjera, mbase nuk jepet, jo mbase po ka kriter që po që mbi 70 vjeç shikohet, domethënë shikohet edhe vepra penale që ke kryer. Edhe ajo që that, domethënë nuk e di nëse apo e tha më parë, pak më herë, parëse pak më herët që nuk mundet, domethënë të futet ai vetëm kur ka bërë ai krim të
mathe, të rende, tjera, po, në regullë është ajo, po është për mas sigurimi. Po, kur të dënoj 8 vjetë burg, mund t'jesh edhe 99 vjeç, bile kam një rast unë të krujës atje, që ishte 89 vjeç, a i për ca bim atje, dhe kur vajten që ta merin në burg, a i asikten me karrocë këshu, e ngritën kra, e futën makinë, dhe a shu e quan atje në burg, po vesh në burg, dhe ta kryesh sa do të vesh, po që gjallë, do vesh në burg, po u dënove. Do më thënë, na gjukata dhe vendimi të marri formën e prerë. E një arratie, sepse nuk kush do ishte era e parë për Shqipërinë. Ne kemi zvendës kryeministrin e vendit që publikon poste nga Facebooku, ndërkohë që është në arrati. Apo nuk është një interesin problemi e është që, zotit, po, problemi është që po t'ishte për Jamarbrin, apo për Shkelzeni Nesër, apo për Argitën, apo për ata ikin, edhe ikin, apo për Ilir Metën, ata dhe arratise, du t'i ruash mirë ata. Po Saliu nuk ikën. Përse e thoni këtë? Po sikën sepse mosha bënd vetën e ka moshën që nuk ka i ku të vej me. E dyta pastaj, ne e njojmë ne shqiptarët, dhe më thënë, ata, karakteri tia e doj që të vdesi këtu, sepse e shi bindur që edhe kur të vdesi, se indi do vdesim tërë. A i doj që varrimit jetë me ceremonit, thot, heroj kombite, me lule, me gjitha, nuk duaj të varoset edhe jashtë të mos i duket kem me dhe më gjurëm andej nga emigracioni, apo nuk i përna i. Përse ndalenit të zoti Meta? Urdhërëm? Përse ndalenit të zoti Meta? Êshtë pjesë të kësaj dosje? Jo vetëm e kësaj, Ilir Meta. Ilir Meta është pjesë e krimit shtetëror që ka ndodhur në këtë vend në 1992 dhe deri më sot, çdo lloj afere korruptive që është bërë, çdo lloj privatizimi që është bërë në këtë vend. Morë fillo me atë farmaceutikën, fillo me bankën kombëtare, fillo me Dajtin, fillo me Alpetrolin, fillo me Armon, vazhdo me Qezdian, janë, do më thënë, afera me Floririn, po Floririn njërë jeshtë kulmi kulmit, po jo Floriri krabës, do t'jo një Flori tjetër juve tani, po tonë, ki janë marë në Elbasan, atje, Ilir Meta, pa, do kemi dosje të tjera, do të, ky vend do pastrohet, rëndësi ka që do pastrohet, dhe më rëndësishme atë rëndësishme, edhe në të proces gjyqësor, eshtë ajo që spak, po vendos sekuestro, do më thëmë bi pasurit e këtyre njerëzve. Dhe vendosja e sekuestros, pra ti akuzohesh për korupcion, aktiv apo pasiv, akuzohesh për pastrim të produkteve që rrjedhin nga një krim, me njëherë merret vendimi për sekuestrimin e pasurive. Dhe në fund, pastaj, këto pasuri konfiskohen dhe i kalojnë buxhetit shtetit, i kalojnë xhepave të shqiptarve. Zotë Beqiri, po nga ana politike, me gjithë të proces, nga ana rikthimit, si mendoni se do të ndikoj, apo ka ndikuar deri më tani, po jam i sigur që pasaj do shihen pak më dhute, do ndikoj për mirë për Berishën, apo për keqë për Berishën? Po s'kjo, nuk e mirë nga krimi? E ka fjallin kur them nga simpatizantët e Berishës, dhe ju pak më herë të përmëndët edhe adhurimin edhe në gjithë e dim, kur shohin Berishën në miting, kemi një përullje në gjunjë për Berishën, pasaj një përshëndetje me dorë. O pikërisht. Pra ndaj them si do ndikojnë nga nga simpatizantë. Problemi është që ne akoma jemi në një, do më thënë, në një shoqëri të pa civilizuar, dhe do të apranojmë dhije. Ne qytetrimin e kemi, do më thënë, e kemi shekullor, e kemi të hershëm, e kemi edhe para erës së re, po problemi është në psikologji, ne kemi ngelur, do më thënë, tepër të prapambetur, dhe neve më shumë duam dhe përkrajin të keqen në njëherë, se sa të mirë, dhe përjedhoj ka plot në ata që do të duan akoma më shumë, do të duan ata që kanë përfituar, se bje fjalla, arenja e ti, do të thot që do bjen edhe mjaft ministra që kanë përfituar në aferat korruptive që kanë bërë bashkë me ta. Do bjen madje edhe disa opinioniste, gazetare, tjera që paguen prej ti për të mërojtë edhe për të bërë dhe ati që po bëjnë dhe tani. Këni parë ju si ullërin disa në për studio e tjera, thua ti avokat të Saliut po bëjnë të tërë ata, ata nuk është problemi se e bëjnë atë në qefi. E bëjnë azori se kanë allin e i kanë mbushur gjepat për vete. Emra të njohur për ne? Edhe do vej, po të njohur plot, edhe po plot, edhe emra, për si ka vend pasurit, se në fund të fundit, ligji antimafia do veproj për këdo, kur të vi problemi edhe për këto kategori, e ke vilën me qare vure, ju e qarë oge mërni, jam i bindur, fëmijët e mi rrinë me shpi me qira, jo, mund të bëjnë edhe unë pasuri sa të duesh, jam avokat e kam mundësit bile që të bëjnë, e kur vjen problemi një apartament, banimi kam, do më thënë aty në katin e 4, pos nuk mund të bëjnë do të vilë e tjera. Atere, ju si, kësh i bërë, me qëfar e tjera, do t'i japësh logari, nuk e justifikove, do të meret. Kështu që në këtë aspekt plas,
e ardhmja ti është zymt, por është zymt edhe perspektiva e udhëheqjes asaj partie, e cila ka arritur tani që të bëhet, më thënë që ti ta mbështesi në veprimin kriminal të tia edhe në veprat penali që ka kryer. Një forcë politike që do të zhvillohet edhe një forcë politike që shikon perspektivën dhe një forcë politike që do t'i bindi shqiptarët që është progresiste e tjera, nuk bëhet me të keqe në rastet të tilla. Se në rastet ti mbron bie fjala këtë krim, që është i dukshëm, është jashtëzakonisht i dukshëm, të shqiptarët e kanë parë, edhe keni dëgjuar dhe vetë se janë dhënë, domethënë, disa dokumentare janë bërë me kompleksin Partizani e tjera. Është një vjedhje më skandaloze se ka ku të vej. Edhe duke qenë, mbarova, dhe duke qenë që është një situatë e tillë, pra kur ti e mbron, ata thonë, për rregull, po sikur tu e japim këtyre, po ja një lloj si ky do bëj. Edhe firon në këtë drejtim. Dhe unë jam i bindur që do kthjellohen akoma më shumë, edhe do të bjerë jashtëzakonisht shumë për kraja për te, edhe ka filluar, se shikoni tani ka filluar të boshatiset partia ajo se lija nuk... Urojmë skenar më mirë për Shqipërinë, edhe politikën shqiptare dhe drejtësin mbi të gjitha. Ulum të goja, edhe suksese ju. Faleminderit zotë Beqiri. Për kohën tuaj, e mbyllur me politikë, do duhet presim se çfarë do të zbardhet me kohën përsa i përket të gjithë këtyre komponentëve të rëndësishëm në politikën shqiptare. Ne këtu e mbyllim, ulum takim sërish nesër në 7:05.